moshe. Ministri i Arsimit ka ndërmarrë një nismë për të shtuar interesin e nxënësve në lexim. Projekti lexuesit të së ardhme, sipas ministres së Arsimit Linda Nikolla, ka për qëllim nxitjen e nxënësve për të lexuar libra, bashkëpunimin midis shkollave dhe inkurajimin e talenteve të reja. Një projekt që nuk kërkon vetëm thjesht të kthejë leximin në shoqërinë tonë, por për tek saj të kultivojë edhe shprehje dhe qëndrime që lidhen jo vetëm me librin, por me mënyrën se si ndërtohet debati mbi atë që ka lexuar dhe për te i kësaj duke mësuar dhe forma të reja të kreativitetit që vjen pas një leximi jo si përfaqësor, por pas një leximi të qëndësishëm të një libri apo të një poezie e kështu me radhë. Drejtoresha e Arsimit Parauniversitar Zamira Gjini tha se për këtë projekt do të ketë konkurse dhe se këto të fundit do të mbyllen në muajin prill, ndërsa ky projekt është pari domosdoshëm në kushtet kur nxënësit janë më të prirur drejt teknologjisë. Për t'i larguar pak fëmijët nga celulari, nga interneti dhe për t'i afruar më shumë me librin, për t'i arritur më shumë dëshirën për të lexuar, por nga ana tjetër, për t'i inkurajuar dhe ato që kanë talent në shkrim, që kanë talent në vizatim, kanë talent në fotografi, ndaj e mbështetëm këtë projekt dhe ishim të gatshëm që t'ja prezantonim të gjitha shkollave të Shqipërisë. Projekti pilot do të zbatohet fillimisht në disa shkolla të përzgjedhura dhe më pas do të shtrihet në të gjithë vendin.